Jam rikthyer përsëri këtu nga Belçi. Me sa duket interneti këtu është shumë problem. Nuk e di nëse do arrij që ta bëj live streamin, por po provoj edhe një herë, po tentoj që të bëj një video tjetër. Të shoh se si do shkoj transmetimi. Ndërko po e kontrolloj pak me smartphone-in tjetër figurën, sepse transmetimi i parë kishe shumë probleme me sa duket sinjali internetit tu është i dobët dhe unë po e kam të pamundur që të transmetoj. Gjithsesi po tentoj edhe një herë të bëj një live stream të shkurtër, dhe nëse do arrij të transmetoj, po ju përcjell edhe pamjet. Atëherë vazhdojmë përsëri. Okej, atëherë jam rikthyer. Kjo është video e dytë, sepse video e parë më deshta ndërprisja për arsye të internetit. Interneti ishte shumë i dobët. Shikoni sa bukur reflekset e ujit, reflekset e dritës mbi ujë, mbi liqen. Është bërë një kombinim i bukur i dritave këtu në Belsh. Këto drita janë pothuajse gjithmonë, ndërsa dritat e tjera festive ndodhen në qendër. Kjo është ana lindore e liqenit. Shpresoj që mos ketë shumë zhurm në transmetim, sepse fryn e erë shumë, me thënë drejten, është shumë erë fort. Tere, vazhdojmë dhe pak minuta së bashku. Shikoj që sinjali internetit u përmirësua. Tashmë jam me One, me rrjetin e kompanisë One. Traveler Kit vendos pak description poshtë tek video, sepse u desh të hyja me se si ishin. Kjo është qyteza e Belçit. Traveler Kit sinjali internetit është full, është plot. Një gjë që vura re këtu problematike, e thash edhe tek fundi i live streamit kaluar, është dërrasat janë dëmtuar këtu. Mendoj se duhet një rikonstruksion tek pjesa e dërrasave. Shpresoj që të rregullohen sa më shpejt. Me gjithë e shëftot, kjo nuk i ndalon qytetarët shëtisin.
pas ka lëvizje, nuk ka lëvizje shumë ana, sepse është shumë ftohtë. Është temperatura shumë shumë e ulët, plus kësaj ndikon edhe era, ka shumë erë. Okay, Traveler Kid, mund të bësh pak share nëse nuk e ke bërë akoma. Kemi një simbol të bicikletës, sepse këtu përdoren shumë bicikletat, këtu në shëtitore, buzë liqenit, pra këtu është një territor që janë bicikletat me qera, edhe mund të merret një biciklet, aktualisht nuk janë, sepse tani nuk ka as njerëz, as turist, por gjatë ditës ka shumë bicikleta këtu, ku personat që vinë, shëtisi këtu në Belsh, marrë një biciklet dhe bëjnë gjiro buzë liqenit të Belshit. Ajo që bjenë sy, ndoshta edhe nga ju, është pjesa e pasërtis, është maksimale këtu në Belsh. Çdo gjë është në vendin e vetë, koshat e rregullt, çdo gjë është perfekte. Sucina Mista pyet ku ndodhet ky vend. Belshi është afër Elbasanit, jo shumë larg Tiranës. Pra nga Elbasani është rreth 30 minuta këtu. Këtu kemi një monument të heroit ton kombëtar Gjergj Kastërolli Skënderbeu. Disa të tillë ndodhen këtu në Belsh, si që është busti i Sami Frashërit, pak me tutje. Ndërko, në balë shihen kafenet e qytetit të cilat në dimër nuk bëjnë shumë punë, ndërsa në verë janë të imbushura këto teritore që shohim me tavolina aktualisht. Traveler Kit 30, sepse nuk ka 61-60 në transmitim. Plus që mund jetë 720 transmitimi, nuk e di. Mirë mbrëma të gjithë dhe ju që vini rishtas këtu në transmitimin timin në YouTube, po ju bëjt disa pamje këtu nga qyteza e Belshit. Lumbë është shumë ftohtë, lumbë është temperatura shumë e ullët, plus që ka dhe shumë erë, pra është erë ftohtë. Në gjeno, me zi po mbaje edhe kamerën, sepse era po me po përplaset edhe po më rëzën dhe kamerën. Tash me ndodhemi në qendër të qytetit të Belshit. Vazhdojmë dhe pak minuta bashkë, sepse nuk do t'jetë një live streami gjatë këtu.
Përsëris është shumë, temperatura ullët. Dhe një video tjetër që kam bërë para pak minutash e keni në kanal. Ishte ajo që mbyllë live streamin e parë. Sepse sinjali internetit ishte shumë i dobët dhe mu desh ta ndërprisja të transmitim dhe të rilidhash përsëri. Belçika është një qytet turistike, nëse nuk e dini, sepse shumë njerëz ndoshta nuk e njohin këtë zonë. Mirë miqë të mi, atëherë do të jemi bashkë edhe 10 minuta dhe do të mbyll këtë live stream. Shikoj që ka shumë pyetje ku është ky vend. Unë e kam shkruar edhe në titull, pra është në Belç. Është një qytet afër Elbasanit, jo shumë larg edhe Tiranës. Nesi thot nuk e pas kam dëgjuar kur. Ja mund ta shikosh me këto pamje Nesi. Është një qytet i cili ndodhet në kërthizë të Shqipërisë, në qendër të Shqipërisë. Ndoshta figura mund të ketë pak vibrim sepse fryen shumë erë, është një erë fort. Pak informacion, Belçi ndodhet në qendër Shqipërisë, është në jug perëndim të Elbasanit, rreth 30 km nga Elbasani, pra nuk është shumë larg. Popullësia në qytet është 5700 banorë, ndërsa bashkia ka 13700 banorë. Liqeni i Belçit, ky që kemi në krahun ton të djathtë, është një nga më të veçantët dhe është një nga më të mëdhenjtë e 84 liqeneve që ka Dumreja. Figura ka pak dridhje sepse ka shumë presion ere. Është një erë që nuk më le të filmoj qetë. Pra Belçi ka 84 liqene, të cilët janë njëri me veçantë se tjetri, janë liqene të cilët janë shumë të bukur, për ato keni dhe video në YouTube, për ato liqene, ku unë kam bërë disa prej
Disa prej liqeneve i kam treguar në videot e mia, të cilat i kam publikuar në YouTube. Edhe çfar mund të them tjetër për Belshin, dihet tashmë që Belshi ka shumë tradita, është një qytet shumë i qetë, është një qytet i cili pret shumë turist, sepse edhe çmimet këtu janë çmime të cilat janë të volitshme për turistët, për vizitorët që vijnë këtu. Ushqimet janë ushqime karakteristike të zonës. Ka një kuzhinë shumë pasur Belshi. Plus që së fundmi janë ndërtuar ose janë bërë disa kioska, të cilat janë kioska të cilat mund të shërbejë nga turistët. Disa prej liqeneve të Belshit është ai Sefernit, ku janë ndërtuar edhe ato kioskët e pushimit, si mund të them, shtëpizat, ndryshe, një fjalë më të moderuar, shtëpizat e pushimit. Janë disa prej këtyre shtëpizave rreth liqenit të Sefernit. Ndërsa disa liqene të tjera këtu në Belsh, të cilët janë të njohur, është ai Merhojës, Cestijës, Degës e të tjerë. Sepse ka 84, pra janë 84 liqene këtu në Belsh. Këtu në liqen, një karakteristikë e këtij liqeni është sepse këtu ka shumë zambak, dalin shumë zambak, aktualisht nuk janë ato, sepse është periudha që nuk është e favorshme për këtë, sepse kërkohet temperaturë e caktuar për këtë zambak. Dalin zambak çuditërisht prej hiçit, dalin zambak, mbushet të liqeni me shumë zambak, të cilët japin më shumë shije qytetit. Janë shumë të bukur këto zambak këtu në Belsh, ju sugjeroj që të vini në, sidomos në pranverë dhe në verë, është shumë shumë bukur. Edhe do të imagjinojeni, domethënë, këtë pjesën që shikoni tani bosh në këto momente, në pranverë dhe në verë këtu mezi kalon. Pra dhe këto drita që shohim, të cilët reflektojnë në ujë, në liqen, japin shumë bukurë i qytetit. Ne u kemi edhe busin e sëmi frashërit. Çdo liqen këtu ka bukurinë e vet. Nga 84 liqene, çdo liqen ka shijet e veta, ka veçoritë e veta, por që mund të theksohet është liqeni i cili ndodhet në krahun tonë të djathtë, është kryesori. Shira dhe telefonit tani. Shumë komente kanë kaluar, por jo të gjitha arriti lexoj dot një për një. Gjithsesi tashi unë do të largohem nga qyteza. Kjo është Pema e krishtlindjeve dhe vitit të ri. Ndërkohë këtu në chat flitet për Revani, për Revani, për baklava. Është gjë e mirë. Ku flitet edhe për kuzhinën.
edhe levizja po bëhet pak e vështirë sepse fryn shumë herë. Okej, okay, për miqtë e mi, shikoni si jam mbledhur unë. Jam bërë si baba gjyshi viti 3. Ju përshëndes gjithë, po është shumë ftohtë, me thënë drejtën është tmerrësisht ftohtë. Atëherë ju përshëndes gjithë me këtë video nga qyteza e Belshit. Ishim bashkë në një live stream. Live stream i parë mu desh ta ndaloj sepse patëm një ndërprerje prej sinjalit të internetit, ndërsa në këtë live stream ju solli disa pane nga qendra e qytetit ku ishim bashkë për disa minuta, 22 minuta i bie. Ju përshëndes gjithëve dhe ju uroj të kaloni bukur nga Belshi turistik. Do të rishihemi bashkë përsëri në një video tjetër, ndoshta nesër. Është një video surprizë që do ta zhvilloj në një qytet ku kam shumë debulesë për atë qytet. Okej, okay, ja ku jemi më mirë tani, është me kamerën white. Pra, gjatë këtyre ditëve jam munduar që të bëj live stream disa nga qytetet kryesore. Është e pamundur që t'i bëj totalisht gjitha qytetet, sepse pjesa e kohës është pak problem. Kemi edhe punë të tjera për të bërë, por gjithsesi unë pëmundohem që të bëj maksimumin që të arri t'i fokusoj të gjitha qytetet shqiptare. Shikoj që ka disa komente, ndërkohë po afrohem drejt kur do ikësh në Korçë. Në Korçë, kismet në Korçë. Unë isha para sa ka 3 ditë që isha në Korçë. Tani futem dhe mbaroi thot Mireli. Mirel, mund të kthehesh pas në video dhe mund ta shikosh videon nga fillimi. Plus që ke edhe videon tjetër që kam bër para disa minutash që ma ndërpreu interneti. Mjelma. Shikoni. Shikoni sa bukur qyteti këtu. Ju përshëndes me këto pamje. Shikoni qytetarën e cila është buzë liqenit. Atje te të dritat kanë dhe automjetin. Vazhdojmë live deri aty. Jam pata, jo mjelma, thot Kledi. Okej, okay, Kledi. Ajtë të mëdha që e kanë mërë burë, sa më duken zi mjelma. Patëm probleme me rrjetin e internetit këtu në Belsh. Vodafone ishte shumë dobët këtu. Tashme jemi me One. Kush që nga kjo qytet, thot Mireli, na bëre kurioz, Belshi, pra Belshi. E kemi thënë disa herë që është Aleksi, thot ngeci pak interneti. E, po të shtë bëjmë Aleks. Pata Belshi, thot Kledi. Mu dukë si emër më i moderuar ky, ti thoja mjelma, unë edhe i ra shkurt, do thonë mjelma. Përshëndes, me të mirë të kaloni. Roshi, ja ku erdhi dhe Roshi. Roshi ne kemi komentuar të famshëm tek... Kris. Tek Krisi. Roshi është shumë i zjarë tek chati Krisit. Ja ku erdhi dhe tek ne. Rosh, do ishte bukur që të bëjë një live stream me Krisin. Me gjithë se karakteret nuk përshtaten, sepse ai nuk pushon, është shumë orator, fletë shumë.
Ndërsa unë flas pak më rrallë, edhe nga dalë. Unë nuk e di se çfarë bën ai amerikan aty. Atë refleksi i dritave është i verdh, kemi një dritë të verdh këtu. Ndaj edhe uji duket ashtu. Këtu kemi qytetin e Belshit, e cila duket në sfond. Të vazhdojmë dhe pak. Po Mirel, kam planifikuar që të bëj një live streaming, por nuk do të njoftojmë faqe, por thjesht do futem direkt. Kuzhina nuk lejohet në linket këtu, i ke në description. Edhe mos posto link sepse moderatorët mund të bllokojnë për herë në faqe. Nuk do mundesh të komentosh më. Aleksi thot, Krisi ecën shpejt edhe flet shpejt. Lere mos pyet më, apo kur bën atë pamjen kështu selfie gjatë gjithë rrugës. Kjo është kamera wide, shumë e dobët. Përdorim kamerën normal. Kledi Gjoka, pas e zirë dhe vend shumë bukur. Belshi është i bukur, Kledi. E kaloj një koment. Chris Fortey. Për Krisin është fjala. Në Shqipëri e ka emrin Kristaq. Kristaq, jamër, se besoj. Chris. Albert. Të them diçka kur thot qeveria ka ndaluar njerëzit të kërcejnë në disko. Së di Roshi, se kam iden. Pas orës 10. Po pra, pas orës 10 nuk lejohet muzika. Aleksi, unë nuk mund të ndryshoj dot, sepse këtë karakter kam këtë content për dorë. Pra, çdo person ka originalitetin e vetë, kështu që unë transmitoj live, ashtu si di unë, jo të ndryshoj, se shoh ndosha një youtuber tjetër. Dhe kështu do të vazhdoj. Unë Albert thot Chris Ray, nuk e kuptova se çfarë thot Chris Ray Roshi. Se kuptova se më kalojnë komentet shpejt. Ndosha du të kisha përdorë slow mode në komente. Andrea thot mi mbrëma Albert, komplimente për kurajen, për kamerën fantastike. Të uroj gjithë mirë, faleminderit Andrea. A do një ndonjë kafe? Tani dua vetëm t'ikin në shtëpi se thava ftoftit, me thënë drejtën, nuk dua as kafe as gjë. Biles me mori një shok në telefon para pak sekondës se më ndaloi dhe live streami Majku. Majku është muzikant këtu në Belsh, Michael Feza. Me mori në telefon edhe isha dhe në transmitim, edhe nuk po shkoj të pi kafe sepse do duhet t'iki direkt në shtëpi. Ore, kot pse nuk merrën ndonjë bicikletë të lëvizësh çik më shpejt. Se është shumë boring ashtu, është shumë e mërzitshme kështu. E ke gabim, dhe më thënë ideja e walking, që këto që uëm video walking, këto bëhen vetëm duke ecur këmë. Nuk bëhen biciklet. Pra stili i të bërit video, nga në ime është ky stil. Ka tjerë që i bëjnë me bicikleta, me trena, me aviona, me makina, me autobusa. Ndërsa unë kam këte stil, edhe përdor këte loj forme. Thonë që Shqipëria nuk kërcejnë njerëzit se nuk i len qeveria. Roshi nuk i len pas orës 23 me sa di unë. Ndërsa ditën nuk ka virus. Ndarkët është virus.
Roshi thotë nuk është fare mërzitshëm, por është shumë bukur. Po pra, po i thoja edhe komentuesit se nuk i vura re, me thënë drejtën e emrit, se më kaloi shpejt emri. Mi and me, do më thënë thotë është më mirë të ecësh në bicikletë, sepse kështu është mërzitshme. Unë nuk dua të arri shpejt aty ku jam, unë dua të tregoj diçka për rrugën që po kaloj. Ndaj është formati i tillë i transmetimit. Ola, të përshëndes, Ola. Andrea, kurse jo, Andrea, sepse ti qege në Oxford, në Bologna, vla. Unë jam në Belgjë, jemi shumë largë. Po pra, por, është e kuptova, tani e kuptova. Nuk e di nëse në ndjek Chris, nëse në ndjek e përshëndes. Kam shumë respekt për të, sepse shumë këngullës, plus që ka një metodë filmimi që shkon në zona ku nuk kanë shkuar të tjerët, pra nuk bën kopi, nuk kopion. Është një person që kërkon gjërat tjera. Kjo është zona që ka shumë dritë të verdhë, por nuk kam të shqipej, sepse Samsung nuk e ka opcionin e white balance. Bruna thot mirë mbrëma, shumë bukur. Të përshëndes Bruna dhe unë. Tani po thuj se unë arrita aty ku kam dhe automjetin. Do t'ju përshëndes gjithve. Është thot, është shumë thot. Atëherë tashmë arriti edhe fundi i transmetimit. Miq të mirë, përshëndes gjithë nga Belshi. Ja ku jemi. E verdh shumë figura, por është drita, lloji i ndriçimit që është ndriçim shumë i ngrohtë. Ju përshëndes gjithë nga Belshi, respekt të gjithëve që qëndruat me mua. Natën e mirë dhe kalofshi bukur. Natën dhe rishihemi besoj se nesër në një qytet që do të shihemi më mirë, sepse nuk dua ta zbuloj se ku do jem nesër. Natën, respekte, faleminderit.